Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut qofshin mbi të gjithë ju. Të nderuar shikues të televizionit të pavarur Festa në Kumanov, paraqitemi në emisionin e 4-të me radhë të këtij cikli të emisioneve nën kuadër të umbrellës së emisioneve nën hijen e Kuranit Famalar, e që në këtë mënyrë, në këtë formë, në këtë stil të organizimit mbahen për hir të muajit të shenjtë të Ramazan. Kemi arritur pra në atë 10 ditën e fundit, cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e definoi si itkun minen niran, apo minen nar, largim nga zjarmi i xhehenemit, e në cilin 10 ditësh ai kërkojnë nga besimtarët që të intensifikojnë ibadetet, lutjet e tyre, në mënyrë që në këtë natë të gjenjë edhe atë që është pika referencës kryesore të emisionit tonë së të sëndëm, pra nata e kadrit. Do shta do t'ju duke pak herët të flitet për këtë temë, mirë për duke marë parasysh edhe një fakt tjetër, se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem sakt nuk e definoj natën e kadrit, se në cilën natë apo me datë e me ditë të caktoj se kur gjindet, por ai tha që ta kërkojmë në 10 ditën e fundit, ne e pam të arsyeshme që pra të diskutojmë mu për këtë temë. E bashkëbiseduesi im i sontëm është magjistër Ragmi Destani nga Prishtina, të cilit i nga Bujanovci, më falni, të cilit i dëshiroj mirëseardhje në emisionin ton. O gjenderuar, mirë se na erdhët. Mirësinjë, faleminderit shumë, zoti ju nderoft. Pra në hyrjet e emisionit folëm diçka në lidhje me 10 ditën e fundit të muajit Ramazanit, mirë po do të ishte edhe ju ose ju në atë aspektin më profesional, në një më të gjërësishme pak të nga sëqaroni lidhje me këtë periud të Ramazanit. Bismillahirrahmanirrahim, falënderimet të takojnë Allahu dhe lartë madhruar, paqja dhe mëshira qofshin për të dërguarin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi gjithë besimtarët deri në ditën e gjykimit. Ne falënderojmë Allahun e lartë madhruar si pike parë, si fillim që jenë musliman dhe jemi pjestar të ndryshimeve kohore me cilat pra disa nga disa kanulera të veçanta. Andaj në fejnë islame nga të mira të shumëta që Zoti ka dhënë njërzis, ndër të mira të veçanta janë edhe dalimi i disa kohëve dhe i disa vendeve për të vlerësuar veprimet e besimtarit dhe kjo kryon një relaks dhe kjo kryon një humor të mrendshëm i cili do të lëviz shumë pozitivisht njerëzit. Do të ishte shumë një dhunti e madhe që Zoti nuk i kalon të gjitha kohat të njëjta, sepse do të kryoj edhe monotonia, po të ishte në trendin e le, po do të ishte ndoshtave e pakapshme, e parreshme, po të ishin të gjitha të njëjta si nata e kadrit, po mirësia Allahut të njerëzimi për me rregullu sistemin psikologjik, sistemin nervor të njeriut, relaks shpirtit, zemrës e tij, dhe gjithë periudhave ka lënë dallimin disa kohë nga disa kohë, disa vende nga disa vende. Kemi për shembull dallim çabën nga vendet e tjera, nuk mund të themi se vlerësimet e sevapëve janë sigur qave, sigur dikun tjetër. Po dhe s'mon themi se vlerësimet e sevapëve dhe veprimeve janë sigur për shembull në natën e kadrit ose ditën e Arafatit ose diku tjetër. Dhe kjo është e mirë, sepse njerëzit nuk mund t'i përballojnë atë angazhimin dhe aktiviteti sigur që do ta bëjnë për shembull natën e kadrit. Por edhe do të jesin shumë neglizhuar në këtë drejtim, po a them, po të ishte një kohë e rëndon të thjesht si kurse kohënëve të tjera. Andaj, Allahu i lakë madhëruar, këtë e ka rëgulluar shumë bukë për neve, në kalon shumicën e kohës të lirë. Një pjesë të sa, një përqinjë dhe 15% kohës vjetore, me dita që ne të dalojmë vetë vetën tonë në adhurime dhe në shumë sende të tjera. Dhe kjo, natyrisht, në sajt kapacitetit dhe mundësis që e ka njeri. Edhe në brenda këti vetë ose 15% nëse imani 12 muaj Ramazanit dhe disa dita dhe netët e tjera, Allah kur do me ta, kur ka dosh me në animu dhe më tepën, në brenda këti 15% që ka përcaktur, e ka mbushtur rrethin, ka shku në 10% për shembull. Po kur do të shohim pak më tutje dhe në ata 4,
e ka ngushtu edhe këtë dheqin, ka shku në një natë. Dhe më thonë, subhanallah, të shumë shpesh kërë e analizohet, këmë përqenë një ashtë zakonisht, dhe natërish me shtorë neve si musliman, bindja dhe imani dhe dashuria në Zotë, pse pjesa mama dhe kosë është në lirë, por jo do t'jeni gjithmonë të lirë, ne kam një ditë në javë, gjumonë, ne kam një disa ditat saktume, si dita e Rafatit, për shembull, Ramazani një muaj i plot. Po dhe si tërsi Ramazani dhe ditë që i fundit, ka një kapacitet tjetër. Po ndoshta nuk do të jemi të gatshëm në ditë që në fundit, atëherë bile është ngushtuar dhe më ngushtë është ardhur deri në një natë apo natë e katërt. Andaj, në ditë që i fundit për besimtarët musliman, lirisht në aspektin psikologjik njerëzit i themi një relax. Një relax, më të vërtetë. Shpesh herë për vrejmë vetveten tonë kur agjërojmë dita jashtë Ramazanit, ditën e nesërme ndryshe ham ushqimin. Kemi agjëruar dje një agjërim vendetar po ezo. Ditën e nesërme e gjejmë veten shumë ndryshe. Dysi organizmi i njeriu ka fituar diçka çka nuk e kishte dje. Andaj në këtë periudhë kohore, na vesh fillon dhe liçin e parë. Në liçi mëshirës. Sikurse rahme mëshirë dhe të se një njëri dhe të mirët ajë dhe të tjerët. Pjesa dytë është falja. Falja njëri gjithmonë e kërkon për vetën dhe eventualisht në partë të familjes më të ngusht. Dhe në shpaku shtu më përqenë kërë komentojnë këtë një pjesa a parë unë dhe vetë vetëja. Ose falë unë dhe të tjerët, të gjithë. Rahmet, ne të futëm në shtosë. Pjesën e dytë dhe të për në ngushtohet rrethi. Unë me familjen time dhe diqin e dytë. Unë dhe diqin e të vetër atë kombi në nërë, ta është unë dhe vetë vetëja. Po vinë me një fazë, periud, që kjo për në lidhë dhe me diqka tjetër. Për në lidhë dhe me afërsin shumë të madhe me Zotin, si kurse për në bënd që ta kuptuëm se jemi në qastet e kiametit, kur në të qastet do të kemi punë vëshë me Zotin, nuk do të në intereson asë kush tjetër. Edhe këto 10 ditash, jo, si kur po, event, realisht, duhet kemi punë, tash veç me Zotin, edhe paka shumë se cilit ja baje, atë gajlin vetë vetës, angazhimin për vetë vetën, dhe nuk do të meremi tash me njëri tjetërin shumë. Por, ka arë ki shansi fundit që ne këta përfitojnë. Kjo mundësi me këtë ndarje të ditve, si do mos këtë, unë mund ta halogares, shëdhëndia nështë ndër më të mëdhatë që ja ka dhenë Zoti besimtarë musliman. Unë shpesh për e theksoj në ligjaratat të ndryshme, thomë se dhëndia ma madhe është pendimi. Pendimi pse? Për arsye se bakatet e viteve ka mundësi të falen për disa sekonde ose për disa minuta. Dhe kjo ndodhësh me Zotin edhe mes neve, rahmetit dhe mëshira ati. Dhe kjo pjesë tash dhunti mama dhe për besimtarin është dhe di që i fundit tash me natën e kadrit që e kam vetë. Kur të ndalemi këtu të nata e kadrit, u gjinderuar pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e lasa enigmatike, sidomos në atë ditën e ndodhjes ose natën e ndodhjes e natës e kadrit. Edhe këtu kjo e ka urtësinë e vetë, ka dash pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem sigurisht që besimtarit të bëjë ma aktiv gjatë këtyre 10 ditëve të fundit, duke e përcaktu të të se natën e kadrit kërkojeni në netët dhe të janë tek. Sigurisht se dhe kjo si e ka shpjegimin e vetë, dhe do tjeti me interes për opinionin që di diçka më tepër në lidhje me këtë. Une do të kishin nxjerrë të dy analiza. Do të bëjmë pak në edhe të analizojmë sende, se në të aspektin historik, më ndoj se veç e kanë folë gjithmonë. Pse Muhammed a.s. nuk e diti natën e kadrit? Do të bëjmë këtë pyqë dhe në bashkë. A e realisht e diti natën e kadrit e diti. Dhe Muhammed a.s. e diti natën e kadrit pikërisht e cila natë është ajo. Dhe doli në gjami nga gzimi madhë. Se shumë ishte Muhammed a.s. gjithë shka që vente mirë për umetin e ti, a i e shprehet pa mas gëzimin e dhe, dashurie madhe dhe i metit e ti. Andaj edhe, nga gëzimi i madhe, me shpejtësi doli në gjami për t'ja komuniku ose t'ja konfirmue sahabëve se nata e kadrit është një natë me këtë vlerë dhe ajo është në këtë natë.
Në moment kur ai del në xhami, gjeti dy njerëz duke u grindur me zëjnë, duke u përlanë me zëjtë. Dhe Muhammed a.s. duke u marë me ta, duke u marë me ta që ti rëvullan, i u harrua në ata kadrit. Këta sida, qëfar analizët jemi këtu. Problemet gjithmonë në humbit të mirët. Këtë ta kemi si nocion që tjetojnë. Parregullësit gjithmonë në humbi lumturi. Muhammed a.s. kishte në dije këtë. Në moment kër ndodhi diçka se kër grinin dy njerëz, dhe më thënë o shejtani prezentet. Në moment kër prezenton djali, shejtani, në një mexhlis, në një vend, ku do që tjetë, pa tjetër do shkaktohet në donë. Një grindje, një përçarje mes dy sahabë, shkaktohi që sot me natën e kadrit nuk e kemi të përcaktuar i u harrua edhe Muhammed a.s. i iku nga kujtesa. Në këtë drejtim, më nxjerrim edhe një apel, një mesazh, se sa herë që të kemi grindje, përçarje, probleme, mes nesh, të jemi të sigur se shumë lumturi dhe të mira të nda neve në humbi. Shumë në humbi këtë drejtim. Dhe Muhammed a.s. thë dole t'ju të regoj, por në moment kër i pash dy njerëz, kuptimi të tekstit, ngrimi atër më iku nga kujtesa. Dhe kjo me dërtejt në jetë neve të ndalemi të kuptojmë se mos mendojmë se kur bëjmë gjunahe dhe gabime, mund të themi se punë po më shkojnë mirë, hala, jo, në kështë rrëgjot. Ti duket se po shkojnë mirë, po të mos ishte kjo, ka mujtë me shkojnë dhe shumë më mirë, do të kishtë dhe suksese, shumë më të nda. Andaj kjo ndikoj, kjo pra qështja pa pse, ne nuk e dim, shkaku i parë është kërë. Po qështja dy, Allah është rëshënë, pëse pikërishë? Ora, më ndonë, themi. Në thonjë za, se nuk gëzojmë të themi është. Që ne të lotë, të angazhojmë i matje përse një natë, e të mos e kemi vetëm një natë. Allah është rëshënë, kur i donë robërët dhe besimtarët, gjithmonë do t'i kjetë në lidhje. Së kur personë kur e spravanë. E spravan që këtë thotë o Zotë, e sëpërëvan që këtë gjithmonë të lutë të Zotit, të lidhër të Zotit, përmes adhurimit, namazëve të ndryshme, përmes istighfarit, kërkim faljes, lutjes për daljen nga jo krizë dhe të tjera. Dhe Allah Gjeleshanuhu besimtarët i dënë. Dhe kjo na është vërtetuar në disa transmitimit të haditheve, ku thua se në natën e partë të Ramazanit, Allahu i madhruar lëshon shikimin e ti të njerëzë besimtarë. Është fjallët e njëtlite agjerimit. Une edhe në fëllim të Ramazani dhe kolekti e mi e kemi thonë vazhdimisht, kur ne kemi këto temperaturat e larta, kur ne kemi këtë ditë të gjatë, kur ne kemi këto vështërsi, i adalim su kurse kemi hongër pak, ose pak, para pak kohë, themisht. Mirë. Pse dy dit para Ramazanit dhe dy dit mas Ramazanit nuk mund të që ndrosh është të heq? Qka ndikoj? Ndikoj e shikimi i Zotit, refleksit që e lishon Zotit me shikimin e ti në trupa tonë, në shpirta tonë, në mendje tonë, a i e fitoj një forcë të menje hershme dhe me atë forcë ne mund të që ndroj në agjërim. Mos mendo se dikush mund të që ndroj jashtë agjërimit, jashtë Ramazanit, me dijet për shemë. Të gjithë njështë që mëndojnë me maj dijet, për kondra zi ju hatë edhe ma shumë. Nëse ne në agjërim këtë nuk e kemë, për kondra zi i ke të regu ore i kësit mi dhe stonë, dhe se në që ka që ore duhet hashë. Ajo nuk e kërkonë, bom. Ku shemë banë këtë. Êshtë kështë shikimi i Zotit në fillim, është më shira, e rahmeti Allah. Pra Allah është në shaluhu, në dashti nga para Ramazani, me njetët e tona, se do të agjëroj. Dhe ta është jemi në momente me cila kemi hynë në fazën finale, në kaluam 20 ditë, po hynë në veqin në fundit. Ta në thashë se gjithë një bëshon duke në ngushtuaj aj refi i angazhimit tonë për të tjere, për ata tashë, ne dhe Zotë. Dhe në këtë lidhje, në këtë angazhim, Allahu në donë shumë ma shumë,
kur ne e kemi përkushtu dhe vetën ndaj Zotit, plotësisht. Tamam do të llogarisim vetën sukon ditën e kiametit. Në ditën e kiametit, thamë edhe më herët, ne do të kemi natyrisht edhe me njerëz tjerë do të kemi punë, me ata që na kanë hak, me ata që i kemi hak, po a do të komunikojmë dhe me këtë do të kemi punë kryesore, ku ta kemi vëshpër Zotit. Dhe ky do të ishte sikurse na lihen neve këtë. Dhe realisht do të ajtë kënë më në nërë shpëtim nga zjarë i gjenim. Pse shpëtim nga zjarë i gjenim? Sepse nuk do të kemë punë mas me familja, as me prindë, as me kronë, po vështë me Zotin, dhe vetëm aje është që bën largimin tonë, ka kompetencë, ka forcë, ka të drejtë, të na dënonë, ose të mos të dënonë, ose të na falë. Këtë ditë që i fundit, ka ato dhe lezetet e vetaj, ka dhe knashtësit e vetaj, se je afër dikujt, afër kujt, je afër Zotit. Qartë do të thëtë dikush, shpesh kemi njerës krenos, shtëpia ime, është afër një kryetari shtetit, ose unë banon në atë lagje, ku banon një kryeministri i madhi një shtetit. E një krenësi, këtë relax. Qartë për shemë do të themi se danë mojën jemi në përcijeli dhe në afërcijë Zotë. Por dhe di që në fundit jemi në një lidhje të veçantë mes neve dhe Zotë. Dhe kjo lidhje, na jetë neve një forcë, mos e ndim as vështirësinë e agjerimit. Absolutisht, tjetojmë me ndjenja se tamam, po na përcjellë Zotin një të vazhdueshme, dhe ne po angazhohemi maksimumi se ajo është kanashe, së po një i ri, dupse edhe na ka një herë më të rriturit më shumë, po edhe një i ri që e përcjellë dikur që ka një autoritet, ajo nuk din lodhje më. Dhe ne kur e dim se po na përcjellë Zotin, ne nuk do të ndim lodhje. Absolutisht se gjithçka e dim se çdo angazhim dhe çdo lodhje dhe çdo mundje dhe çdo vështirësi do të llogaritet te Zoti me shumicë dhe do të krijohet dashuri dhe afërsi më e madhe mes neve dhe Zotit. Jemi pra posillemi aty tek 10 ditë që i fundit e sidomos te nata e katërt, ku edhe sipas shumë transmetimeve thuhet se në këtë natë filloi edhe zbritja e Kuranit famëlart. Ajo lidhja direkte ndërmjet njeriu dhe Allahut xhaleshanuhu xhelaluhu për t'ia dhënë këshillat e drejt për drejta përmjet melekut Gjibril, e gjithë kjo ka përkufizohet me vahjin e Allahut, e që në fund e merë emrin Kur'an i kodifikuar ndërmjet dy kopertinave të emruara si Mushaf. Është interesant, po thëmë gjithë një kam qëftin zjerën analizat, sepse ato një orit historike në shërbim njaftë. Du të nalemi në këtë dhe në shumë qështë të jetës tonë që përna preokupojnë e dhe sot, për shemëm, nata e kadrit. Pse nata e kadrit? Pse mori këtë vlerë? Nata e kadrit mori një vlerë. Koha mori një vlerë nga një ngjarje. Ngjarja e kësaj nate ishte zbritja Kur'anit. Kjo dhe të tjera, neve në shpijen që të mendojmë se shumë sen dhe shumë ndodhin fejnë islame, kur i përkujtojmë me ato ditë ose ato net, në mund bazohemi edhe këtu pak. Allah, nata e kadrit është si çdo natë tjetër. Nuk kemi diçka të veçantë në rrësirë, nuk do të shfaqe diçka e veçantë, do të kohë, absolutisht nuk ka diçka më shumë, pas më pak. Do të jetë hona, do të jetë vranë, do të jetë shi, dimrit është borë, mund të jetë acarit, absolutisht. A mund të dalojmë këtë natë me në një tjetër me veçori astronomike? Jo. Po çka po e veçon? Është diçka kuptimore. Zbritja Kur'anit këtë natë. Sikur se ne po e manifestojmë zbritjen e Kur'anit këtë natë. Dhe na u ka dhënë një hapësirë kohore që në këtë natë të krijojmë një lidhje të veçantë për hirt Kur'anit me krijuesin tonë dhe do të na jepet mundësia që të na pranojnë duat, të pranojnë lutje, do të bëjmë lutje për nevojat e kësaj bote, të botës tjetër e tjera. Dere sa Allahu një periud kohore në natë e vlerëson me një ndodhi. Dhe kjo ndodhi është zbritja Kur'anit në Lauhul Mahfuz. Në qiellin e kësaj bote. Edhe këtu mund ta nxjerrim një analizë tjetër. Edhe ne kur i bëjmë përkujtime të ndryshme. Isra dhe Miraxhi, Mitri Islami dhe të tjera dhe të tjera, nuk i bëjmë bashkë pa asnjë arsye. Por, po përkujtojmë diçka ka ndodhë në këtë kohë, dhe këtë ditë, këtë kohë,
po na bën të dallueshme kjo ngjarje që ka ndodhur, ngjarja e Bedrit tek ishim pas Ramazan, çlirimin e Mekës dhe të tjera. Në ditën e Arafatit që lidhet ekskluzivisht me Haxhin, edhe ajo ditë nuk mund të themi se na ditë veçohet diçka, nuk veçohet asgjë. Mirë po, natën e kadrit e madhëroi këtë periudhë kohore, e madhëroi kush? Një ngjarje. Dhe kjo ngjarje është zbritja e Kuranit. Thash, mund të shfrytëzoj edhe këtë një si argument, se kur i përkujtohet disa ngjarje, disa dita ose disa net, ne i përkujtohet pse ka ndodhë diçka ndodhë. Ajo që ka ndodhë e dalon atë ditë. Edhe natën e kadrit që po e dalon nga netet e tjera, është zbritja e Kuranit. Dhe kjo natyrisht, jo javlen, super javlen, që ne të dim të shfrytëzojmë këtë natë për hir të madhërisë së Kuranit, ose mrekullisë së Kuranit, i cili u bë sebeb, u bë shkaktar që të jetë një natë e kadrit. Kjo na shtyn që të duam Kuranin tash edhe më shumë. Andor mesin tonë, për shembull, kur dikush nafton për diçka. Dhe thonë, shqyqyt që ndodhe që kjo bërë në sebep u pa në bashkun, pra është dua e hajrit. Fillon të dua më atë person, ose atë ngjarje, një suneti, një darësëm, ose një diçka tjetër. Dhe këtu na do të filloj, do të duam, me gjitha Zotin, atë nuk e kemi diskutin asë një herë, por do të duam Kuranit tash ma shumë. Se Kurani u bësh kaktar, që ne të kemi një Ramazan, shehë Ramazan, në medhjumë zë refijet Kuran, është muaj Ramazanit, në të cilin ka zbritur Kurani. Në ata kadrët është në zbritja ekskluzive në Lauhul Mahfuz. Dhe ne do të fillojmë duke pasur vlera Ramazanit cila është, ku Muhammed A.S. në ka thonë se po të adishi qëfar fshiget pas brenda Ramazanit, do të lutni Zotin që gjithmonë të ishte Ramazan. Kur vjetë edhe ditë që i fundit ose të nata e kadrët, një natë me vlerën mbi 1000 muaj adhurim. Ose ma uama adra ke ma lejle, du të kata. Thuaj se ti nuk e di heq. Po të thuaj dhimi mu, po ti nuk e di heq o Muhammed. Dersa Muhammed a.s. ju tha se ti nuk e di heq të shka është ata kadrit. Muhammed a.s. me gjitha vlerë që na po mundomi me thonë, që na u ka thonë nga hadithë, nga djetarët, komendet të ndryshme, komentive në kaptinës kadrë e tjera, atjera, Allahu Muhammed a.s. i thotë, uama adra ke ma lejle, du të kata. Që nuk e din që ka është nata akadit, që do të se kanë mërëndim të Zotit nata akadit një veçori që ka një ditë do të kuptojnë. Po ndoshta në shpesh ka mendua, ndoshta kapaciteti jo në mendur logik, nuk ka forcë me i përbalu kësaj dije, se që fa më shifet nga vlerët e mëllatë nga të se kadrit. Me gjithë se Allah u gjeleshanu në e nëjë hapje rrugët e njohjes e vlerës e saj, u e ma e drake, ma lejletul kadri, lejletul kadri, khajrun min elfi shahr, është ma e vlefshme se njemi muaj. Tash, edhe pse kjo për logaritje, gjithësi se nuk mund të bëhet nga aspekti matematikor, tash me një muajt, me ore, me gjitha atë aspektin astronomik. Dhe nuk një 84 vitë, shtu i kini. Po, me gjitha të, në atë aspektin kuptimur e ka vlerën njemi muaj, nuk janë pak, për të ti falë Allahu Gjeleshanuhu, për të ti falë Allahu Gjeleshanuhu, që ti ta përfitosh mëshirën në rahmetin e ti, shpëtimin tanë në fundja fundit. Sigurisht se Lejletul Kadri Khairu min elfi shahr ka dhe kjo një arsye, sepse dashnimi muaj, edhe gjithmonë kemi qef të nxjerrim disa pse që na dalin me disa përfitime dhe më shumë. Një muaj që ka bazën historike ku kolegë gjithmonë me kemi folur unë dhe kolegët e tjerë inshallah, se Muhammed a.s. thashë në fillim te për e dashti ymetin e ti. Në më thonë një të tepruar. Nuk diti sa me në dashti. Andaj, si kur një prend që e do një fëmi shohë dhe mundohë gjithat mirat me jadon ati dhe mi pasaj. Muhammed A.S. me këtë mënyrë vëpëroj për ne. Dashti që çdo e mirë që egziston në të gjitha historikë kohore, gjitha hapsirët, që të letjet për besimtarët muslimanë. Dhe në krahës kësa, duke logaritur se ndërveprimet më në vlerë në islam, më e vështirë dhe të tjera, është lufta në përhjetë Allah, lufta shenjë. Muhammed A.S. u informua se
dikush nga kohët e mëparshme kishte pas hapësirë fat, hapësirë kohore, hapësirë të jetës, që të hedhë në luftën e Allahut, në luftë për hir të Zotit, rreth 1000 muaj ose aty bardhë. Dhe Muhammed a.s. Muhammed a.s. kure kuptoj i këtë, në më thonë se rrimetit musliman nuk do të ketë mundësi të amërin këtë kurse e moshës jam rrim. Atëherë, zemra shumë i imbeti e lidhë në këtë dëshirë se qëfar do t'i siel t'i qka paralele e një rrimetit i muslimanve. Dhe Allah Gjeleshanu në ditë kemi disa dhe në hadithë të thuë se dëshirat e flakë, thëtë Muhammed a.s. për rrimetin e ti, Allahu e ka realizu edhe pa i kërkue. Zotë e ka lezu më rëndin e ti. A nuk ka thonë o Zotë më jebë diqka më tepër. Se sa që kanë pasë ata. Por e kanë di me zemër. Këtë thua se mile, thotë o Zotë, ti popullën ti me kellen, popullën me më pak mosh që të jetojnë. Atëherë si do të amrin këtë lirë. Në Allahu Gjëndëshalu për dashurin dhe Muhammed a.s. Por dhe ndaj mele, njetët të tona, vëprimet të tona, angazhime dhe aktivitetin tonë lidhje me Zotin, na nderoj. Na nderoj me diçka që nuk e nderoj në është asë një pot. Dhe nderi ma i kësaj ishte në ata katrit. Muhammed nësi mendove se nga gjitha informacionet e të kaluarës që të dhanë se dikush mërimi që ka nuk mundet me mëri kërkush keq edhe aje mërimi me një angazhim jashtë zakonisht edhe dhe 4 vite një me muaj afërsisht që shtuimi angazhim gjihad, luft e shenj juve do t'ja mundësoj më ndryshë do t'ja vjarë 10 dit me dalë në luftu? Jo ju mrendave ditve do të bëni veprime nga më të ndryshme, veprimet e mira me cilat do t'ja kalonin lejnë të kadri hajron me dalë fëshar në natën e kadri që ju do t'a keni në mesin atë dhe diqit ju do t'ja kaloni ati personi që luftojnë mbi 1000 muaj. Dhe këtu u lidh kjo arsyeja, ose pse u përmend 1000 muajshi, dhe në lidh, po përsëri po këthena në atë maherët, Muhammed Ali Salatu wa Salam, shumë herë një dikuj kur s'ki mundësi me i dhonë krahasime, ja afron dhe i diku. Po kër i thuhet, wa ma adra ke ma lejle kër kadra, Muhammed të nuk edhe, shohet nata a kadrë. Nata a kadrë të është ma e vleshme se 1000 muaj. Dhe më thonë të jafet nuk edhe. Se ma e vleshme, e po sa ma e vleshme? Nuk ka për kufizime. Nuk ka për kufizime. Dhe kjo është, në shtyjën, me dhe ta duham Zotin shumë, ta duham Kur'anin, që u bësh kaktar, që ta kemi... Po ndalim i vetë të sure e al-kadr, indiruar hoqë, du ndalë vetë duke komentu ajet për ajeti, po dalin edhe hikmete dhe urtësit e tjera. Ajo vlerë, atë me thënë, me vlerësh nëse mi 1000 muaj, po e spikon Allah me poshtë, të të nëzënil me lajke, të vërruhu fi habidh një rabihim, mi në kulli emri. Në me thënë, të zbrejsin gjithë shpirtrat dhe me leket, të vërrejtojnë robin e Allah Gjeleshanu, në aktivitetet e vetë, me mënirë se si ajë e manifestonë, natën e kadrit, me ibadete, me lutje, me përmësi të plot, ndaj Allah Gjeleshanu, Gjeleshanu. Kjo është e pa përfitim, e pa përfitim. Së mundet njëri gjejnë dhe një mënir tja shpagua i Zotit, veç për këtë që e ka bërë. Kjo, ndoshta, po e thëmë edhe kulminacioni i të mirave të natës e kadrit, është, aj po e thëmë në rafshën diplomatik, nëse kemi guzim nësi o gjallar shprejni, përfaqësia e Allah o zbret në tokë. Nëse kemi guzim, ta themi është. Gjibrili, po a themi, më i afër mi Zotit, gjithë me legë është Gjibrili. Gjibrili do t'jetë musafiri gjithdo kujt në shtëpinë e ti. A me lëtë, të të nëzëllur me legë, këtë vërë. Melaqet të të gjitha lojeve do të nga vizitoj në këtë natë. Po kryesori aksaj, shefi ose krye meleku, shefi gjithë melaqet, Gjibrili. Mirë, që kanë zjerim për kësaj. E, nga pa dhe shkoja, po jo, jo përshë qështu. Në zjerim, ta kuptojnë pak më ndryshin. Që kanë nëse
në këtë natë e ke kaluar në lidhje me Zotin, me adorim dhe ibadet. Do të dalësh para Zotit. Ke gabime të tjera. Do të duhesh të dënohesh. Për mangësitë të tjera. Çka nëse më i afërmi Zotin nga ana hyjnore, Xhibrili, do thotë Zot, unë jam dëshmitar, se ky kur e kam vizituar shtëpinë e tij, ky person ka qenë duke bërë kë, për shembull, namaz, lezim Kur'anin, lutje, përmendje Zotit, sadak, bamirësi, etj. Kush po dëshmon tash? Kush po dëmë të njimë? Ai që nuk gabon kur. Ai ma i afrëmi që Zotit Gjibrilit do t'ja merë shumë për sy, shumë për asyç dëshmirë. Zotit, dëmë. Për procedura, tham, rrashin diplomatik, hadhe pak për qesin ndryshe. Dhe më thonë, para një kryetari shtetit, po të dëshmon kërë ministri. Po të thosë, ja, nuk o kesh ki mirër. A ka ma i fuqishëm? Dikur që mund të të ndihman? Jo, nuk ka. Dhe më thonë, Allah Gjeleshanu, Gjibrilin, do të jetë mundësi që të viziton të gjitha shtëpi. Që isha mundën? Gjithë shka, kur për sekundë do të mritë në qive në shtatë, për shembull. Sigurisht se do të mundë, do të nashe me laqet të gjitha lojeve. Por Gjibrili do t'i kontrolon edhe me laqet, apo në kontrolon mirë, po në të njëjtën kohë, do t'jetë dëshmitar për neve para Zotit nesën kiamet. Dhe kjo, mendoj, për neve do t'jetë dëshmia më fuqiplote. Dëshmia do shta më e vyshme që do t'na shërben nesër neve kiamet. Naturisht, me gjithë të veprime që Muhammed A.S. i për cjellë veprime të tona si pas ajetit Kuranon, o, më kholi amelu, fese njërë Allah në amelu, këmë rësullu e më minu, thuja, o Muhammed punoni se Allah i për cjellë punë të uaj, i për cjellë edhe për nga meri dhe i për cjellë një besimtar. Për cjellë një për nga meri të A.S. për gjithë këndime do të ketë në dyuni. Një dëshmi do tjetë për nga meri A.S. Por natën e kadrët do tjetë dëshmitar Gjibrili me një numër të madhë të melaqë. Dhe në këtë drejtim, nëse ne kemi arrit dhe ditëshin e fundi gjdo ne, se natën e kadrë që e thamë na nuk kemi ditën cina, ishën ato arsye pëse na nuk e dimë sot, po ajo që ka Muhammed A.S. me kishtë të sigur, thot në 10 ditëshin e fundi, 10 netët e fundit, natën e parë kanë qenë natën e mbrëmshme, dhe deri në netët e fundit, pra natën e fundit të Ramazanit, ata që ka taravina ata a fundit, mund të jetë nata e kadrit. Por për me në ofru pak situatën, thot, mësë të epërmi kërkojeni në netët tek. Unë po them shto, dhe është edhe du të kemi se si duhet të shprizuojmë këtë dalë përkash. Ashtë e si pyetje e radhës, mënira se si besimtari duhet të me... Unë veç këtë dhe këtë dhe të thonë këtë mundësia për me rinjallë natën e kadrit në tash është shumë e madhe dhe shumë e logjikshme dhe e kapshme. Pse? Është nata e shkurtë. Është nata e shkurtë. Nëse thonë në netët e dimrit i kemi deri në 5-16 orë natë, hajde se po themi pak vështirë. Tash i kemi shumë natën e shkurtë. Kemi iftarin. Nata e kadrit nuk fillon para iftarit. Fillon prej akshamit. Përfundon me namazën e sabah. Falmi, hajmë iftarin. Pastaj, gjithë kohës iftarit, isha vazbëjmë gjunohë. Pre iftarit, i përgaditje e vogër, një përmendje Zotit, falja këshomit, shkojmë gjamin, bidjeratën e Taravivs, të falim namazën e Taravivs, një kohë gjotë, sa rri, në mesin kejtë, 2 ore gjysë, dheri në imsak, hajtë 3 ore dheri në sabat. 3 ore, nuk imi të ka shumë. Me qërë, ishtu Allah, të lëshanë, në mënirë që me fitu. Mëndësia për me shfrytëzu natën e kadrit, tash është shumë më e madhe. Edhe këtu tash, Allahu Gjeleshanuhu na po themi ka njëherë Ramazani dimrit, Ramazani verës. Po, Ramazani dimrit, po, edhe unë do shta do të lodhëm. Gjithë do të lodhëm i 4-15 orë të natës të jemi aktiv, pa ndërprerje hiqë. O, është pak vështira. Po, 3 orë, neve, së në jesin asë 3 orë të pilota, po, hajtë po thëmë, 3 ure i kemë, sepse pjesën tjetër ashtu dhe të kalojnë në iftarë, namaz të akshamin, shkurja në gjami, ligjën auto para Taravis, Taravit, dhe ne dalim dykon
mes kësaj periudhe kohore dhe sabah, me mesin sa? Një orë. Dy orë, themi maksimumi dhe në sabah, dy orë e diçka. Në më thonë, ne gatë, ne hapsirën kohore e kemi, pësë dhe syfiri me gjysore atje. Në më thonë, pa kemi, Zotë ki, kishë mujtë me thonë, verës, do t'ja vjarë shpërblimin e natës katit, ma pak, se nata ma e shkurt, s'keni, se keni atë 5-6 orë që në dimrit. Po që përshimë të shka përfitun nga agjerimi i verës? Po shtë vërtej se agjerimi i ditës të verës i rëmbi, gjatë, po natën e kadrit për me shfridzu kemi mundësien ma shumë. Beneficione më të laja për me fitu natën e kadrit, Allahot, natën e kadrit e për me arrit atë që thotë Allah, selamun hi hatta, më të lajit me të feshë. Dhe më dhe në verin që periudën e mëngjesit, natën e kadrit është aktive, ajo është aktive, me nga që fërë aktive, Zotë është pra i gatshëm që t'i e gjithkujt atë që e kërkon, atë që bën lutje, zgjidhje problemeve të tjera. I ndëruar Rrugë, këtu nga se edhe nga e kaluar, nga se edhe nga mosdia, po nga se edhe mund të ketë diçka të vërtetë. Unë me sicilin mysafir me cilin kam bashkëbisedu dhe e kemi shtjellu temën e natës së kadrit, kemi përmendur edhe një sekuencë që është e njohur në opinionin tonë, sigurisht se edhe andej kufirit, po gjithka ku kam bizotru feja islame 500 vite, mbi 500 vite me radhë në të Trojë, thuhet se në natën e kadrit hapet qiella. Tash dikush atë kupton si një hapje klasike të qiellës, një qelje, ndonjë dritare të veçantë që mund të ndodhë, po mund edhe të mos ndodhë, ose fare nuk ndodhë. Po ajo ana kuptimore e që shumica e shpjegojnë është ajo heqja e perdes ndërmjet të robit të Allahut, dhe zbritja e gjithë mëshirës së Allahut mbi të në mënyrë që ta falë. Sigurisht nuk kemi hapje fizike. E kemi edhe komendin tuaj, por atë nuk kemi hapje fizike, vetëm duhet ta dim muslimanëm se ndë të ka hapje fizike, kush e pa e pa, kush se pa i shkoj uq, atëre na mbesim shumë keq, se mund të shofim disa njerëz. Një e dyta, hajde, edhe pse kjo nuk është keq, po hajde se do t'jetë. Një eklips kur bëhet, njerëzit fillojnë më friksu, apo? Po qëfar dhe të bëhet një hapje fizike e qilës? Njerëzit të kujen dhe përgjallet? Lutësh, Zotin për asë gjë, po vetëm të shikosh fenomenit. Jo, ajo është frikë, do të kryo e frikë, ato do të njerëzit nuk do të kenat mundësi asë për lutje, asë për kërgjë. Pra, kjo duhet të kjo nga mendje tona, bjen poshtë automatikisht, po mire thale, te kemi atë hapjen kuptimore. Hapja kuptimore, na kemi shumë qka që lidhen me hapje kuptimore, këtu e kemi, ku e thamë mire cëtore, shire me Zotit. Themi, në këtë mire Zotit, më sta cilësojmë, bo, ka dishmërin e Zotit që gjithë kusht që kërkon, ta shë e ka ma letë. Nuk do shumë herë në lutje, kërkesa, tonë, në sen, në është ta duhen disa procedura. Këtu mbinjën të procedurat, Allah e ka bërë dhe ma letë këtu tash. Lutjet e tonë në këtu letë jenë të pranuar, nuk ka shumë procedurat. Kër flasin për lutjet dhe pranimin e tyre, ka disa kushtë. Ka disa kushtë dhe nuk mund të mërinë veri në sigurin se lutjet e tonë pranuar apo jo, sepse në kemi disa mangësi që duhet të korrigjojmë ose të përmirësojmë. Po në moment në kër kemi fillu me agjeru, kemi kalu 20 ditë Ramazan, ta është kemi vinë fazën e fundit. Dhe sigurisht ne jemi pastru shumë nga gjuna tonë. Nëmi pas, edhe nëse s'kemi ditë, nështë ta me ullu. Se vlera agjerimit është e madhe, i shvije më katët me shumicë. Dhe afërsia në lesneve dhe Zotët është kriju është bëma, ma dhe tash. Dhe kjo afërsi, neve nga ka dhënë hapsirë, nga ka dhënë mundësi, që kjo afërsi të mos nga refuzohet gjitha që e kërkojmë. Me një person që s'një është kohë, një herë dhe marë me një diqka, tërpërë është. Por edhe se kryo kushtet është, a thë, ti thama po jo. Vetë kur lirohë shumë, me gjithatë për sëri ke disa rezerva. Të Zotë e Neveq, prej fillimit Ramazanit, e pastru me shumicë raporte negativ që e kemi pasë me stele dhe Zotë. Dhe tash kemi kryu një afërsi. Dhe kjo afërsi, neve ma letë në shtyje që të bëjmë lutje dhe të jemi të sigur në pranimin e asaj lutje. Po në të njëtën kohë, dashuria madhe që është krijuar gjatë kësaj 20 ditë që të më hershëm,
nga Zoti për neve, do të jetë një shpejtësi e madhe e pranimit të lutja. Parat, kur është komentu hapje, do më thonë, hapje e gjitha të pamundurave, dhe jo hapje fizike, s'kemi hapje fizike. Ajo që ka qene pamundur, dikur sot është e mundur. Ajo që ti nuk e ke arrit, ose nuk e mund më arrit, kurre që përbjën dhe vlerë, për mes adhurimit dhe namazit, do më thonë, vlera një natë mbi 84 ose mbi 83 vjet rreth 84 vite. Që do thosë çdo punë që e bën ti atë natë, të llogaritë sikurse që kaç moshë ke bën me 1 muaj. Si cila punë, edhe namazet e tarawih të llogaritë tash. Nëse ke një një sadat, llogaritë tash, nëse e ke lezim Kur'anit, llogaritë tash, dhe më thonë si cila vepër. Kjo afërsi e madhe, natyrisht se e ka bërë çështje të hapet. Hapja e qiellës është hapje se luto, kërko, urdhëro, e ke pru punën dhe që do, po jo hapje fizike. Po sigurisht se ka edhe në një formë të veçantë, edhe pse gati shumica atyre ibadeteve që mund të krihen në muajin Ramazan, të konsumuan u thanë që të tregimit të temës, po ka edhe në një ibadet të veçantë që besimtari mund të bëjnë këtë natë për të dalu nga natët të tjera, duke ja ditë vlerën dhe rëndësime, shusë që qaruat edhe ju, dhe në një farë mënyrë ta manifestoj si një natë të veçantë nga natët e tjera, për të arrit atë pëlqimin dhe atë synimin që është mëshira e Allahut deri në agim të mëngjesit. Në moment, kur tham se kemi një periud kohore, në më thonë të natës jo të gjatë, atëherë edhe tham edhe këtë se qdo punë që e baj, do të në logaritë, sigur se me pas bo një mi muaj e në tepër, atëherë një thanje, unë kam theksua edhe në fillim të Ramazanit, në disa ligjeratë, po a them edhe këtu, lëndëshmëria e adhurimeve. Është mirë që nga të gjithat të kemi nga diqka. Të falet e këshomë, të falet me gjemant, të hatë, pëtarë, nëmësish me familje, të logaritet, sepse kur je njëri u përkujdesis me familjen e vetë, që i kemi raportet haket me zvete, do të logaritet pozitive. Të lezohë diqka nga Kurani, edhe ata që dinë, me lezun nga Musafi, një faqe, një faqe. Mos t'ju kalëm, së është nata Kur'anit. Po ata që ka nuk din, ata le t'lezun nga ajo që e din për menç. Shumica, mos të të gjithë, e din e kam në vilajnë, apo? Të gjithë e din kërë vëllahu ahad. Për sërite, nëse unë dhe ti din t'lezun Kur'an dhe e qeli Musafi dhe për 30 minuta, 20-30 minuta, lezun një gjuz Kur'ani, një pjesë Kur'ani, letë ullet dykush 30 minuta dhe të zonë, elhamdullaj, letë a përsëri. Me që di me lezun nga Musafi i fitojnë për gjithë shkrunga dhe sevabe, edhe a i fitojnë për gjithë shkrunga dhe sevabe. Dalimi është i synit. Dalimi është i synit, dhe më të me kemi edhe kapje në Musafi i synit, nërsa si vlerë, lezimit i ka dhe sevabe. Ka mundësi, nuk është e pa mundur. Pra, letë a përcakton një periudhë kohore, qoftë mas taravis, ose para taravis, letë përcaktohet një periud kohore për lezim të Kuranit. Letë përcaktohet një periud tjetër kohore për përmendje në Zotit. Le thot, një partë të spindohet me ka 100 kohra që i kanë, le thot, 100 herë, estagfirullah, ku në amel e lesene me ka preferu në mërin 100, në përmendje Zotit në shumë sende, le thot, 100 herë, estagfirullah. Le thot, 100 herë, subhanallahi u bihamdi, ndër lutje që mësë shumë t'i falë, më katër. Le thot një që në subhanallah il adhim, le thot një që në salavat me pengamit Muhammed Ames, Allah me salli ala Muhammed, le thot një që në la ilaha illa Allah, s'ma ku që të pes, estagfirullah një që në her, subhanallah il bihamdi një që në her, subhanallah il adhim një që, Allah me salli ala Muhammed një që në her, dhe la ilaha illa Allah një që në her. Krej të i marim dikom 10 minuta, hajde 15 minuta, li të thot pak me shpirë dhe me zemër, edhe këtu e ka përfshirë dishka tjetër. Pjesë tjetër, mundon një sadak. Nëse s'ke kërkon, bilen familja logaritë sadak. Që të logaritët e gjithë kjo periudhë kohore, se ti ke bën sadak, ke bën sadak. Lutja, në ata lutjes kjo është, në bitë gjitha kjo krej, lutje duat e tua, drejtoj e Zotit me atë gjumë dhe me atë fjallë që ti i kuptanë. Nëse ti e din që ka përdo me thonë, u krybuna, Zotë e kupton. Filo shënoj, lirish për të më njëzë shënoni, se edhe një harroj ka njëherë. Për shemë të gjithë kush,
e kemi një synim në fillim të Ramazanit. Kur kemi hyrë Ramazan, kam shpresu një 5 lutje ose 10 kërkesa gjatë Ramazanit do t'i përsëris. Këtë, qëtoj një dhe. A thë, bëtë një bëni zemë, nësë bëni shumë, të zoti nuk janë shumë, të zoti bëni sa dush, nuk ka shumë. Bëni një zemë, shënoj 30, absolutisht, në në mora shumë dhe nëmërë dhe të qëtu si. Po, sigurisht, e kam bëhë dhe qëka e dhonë, kam mendu dikon disa kërkesat mija të zoti, do t'i parashtroj në Ramazan. Po, natën e kadrit, do t'i parashtroj, sukur se një mimuj për lutë në reshtë të zoti. Shërim së mundje, po filloj nga ato qka në preokupojnë më të shumët. Probleme familjare, probleme ekonomike, orientim të fëmijëve, familjeve tona, odhëzim të familjarëve, të fëmijëve, grave, burrave, gjithë. Këti bojnë këto gruja për burin, buri për gruan, për fëmijët e tyne, fëmijët për prindrit, aty ku e shumë një mangësin, familje, të kontribojnë, unë do të kontribojnë për fëmijët e mi, për gruan, gruja do të kontribojnë dikon për burin e saj, fëmijët do të kontribojnë për prindrit, le të bëtë ullu, më zhjenë marve. Absolutisht nuk ka marve, nuk ka ngushtim nga vetvecja, nga të tjerët. Se ta shke punë me Zotin. Pra lutja është, kulminacionit është ta, i asaj që i përna nëmësohë, pëse? Hapsira, tham që e lorën atë aspekti, këpëtë i morë, pëhapet që të thujive, që kërkose sot për ibet me shumicë. Sot për ibet me shumicë, për plëcohen, atë e bëja dhe këtë. Dhe tëra nga kjo, letë logaritit edhe diçka tjetër, mos lenë heq, se sësht, zbohë betin e se nuk lenë një natë, me të një orë gjumë i kemi kritë, si të falë e sabaj, tani flenë. E ashtu, ne e shohin nga punë për diqëmëria jo, si shumica, nuk flenë. Nuk flenë. Nderi në kohën e sifilit, po ajo është mënira si e shfrytëzojmë këtë kohë, është diskutabile. Më shumë e shfrytëzojmë për zbavitje, se sa për të dallu, se është muaj i Ramazanit, dhe se duhet përkushtuar edhe më tepër adhurimin. Mi po është nderuar duke marë parasysh se edhe koha për këtë emision të paraparë gati është e rumbullaksuar. Deri diku, unë do të kisha kërkuar nga ju një mesazh përfundimtar në lidhje me këtë 10 ditë të fundit, e si kulmin e kësaj 10 ditë që ne kemi përcaktu këtë jetë nota e kadrit. Do të thëmë një sen, në ka një herë të thëmë një fjallë. Sevapi më i madh është mosbërja e gjunohet. Nëse nuk kemi arritë, o flasim për ata që nuk angazhohen më shumë. Nëse nuk kemi arritë me bërë shumë adhurime, bile më zbëjmë gjunohet. Nëse sevapi është shumë i madh në këtë natë dhe llogaritet çdo vepër me mbi një muaj, mos harroj njerëzit që bëjnë mëkate, se dhe gjunohet jo llogaritet me pasbon, ndoshta po them, Zoti inshallah ka mëshirë, se në disa kohë gjunohet është më i madh se sa në disa të tjera. Sikur se në qabe që është mëkati shumë më i madh se sa në disa vende të tjera. Të mos në llogaritet mbi 1000 muaj mëkate, se mund të dështojmë. Ai që ka arritë më përfitu natën e kadrit, ka përfitu maksimumin e të mirave për vetë vetën, familjën e ti, për dunjanë e ti, për ahiretin e ti. Por ai që i ka ikë kjo natë, atëherë ka dështu maksimumin me gjitha të mirat e kësaj botën dhe të mirat e botës tjetër. Andaj, kushtoni vetë vetës, askuj tjetër tash, se në a thamë në fillim, dhe di që është të jetë Zotë. Nëse e dënë vetën të ndër, kushtoj rëndësipa. Nëse nuk e dënë edhe vetën të ndër, atëherë Zotin të të merët edhe me atë, që edhe për vetë vetën nuk dinë me mëndu fare, o më mendoj se do të humbet vlera ati individi, i cili nuk ka përfitu absolutisht nga dhe mundësit më të mëdhaja që e ka ofruar Zotë. Në ata kadrit mund tjetë sonte, tjetë nesër, tjetë mas nesër, dhe të net, të shkurta që i kemi tash, kushtoni pak rëndësi, punoni për vetë vetën tuaj, se sigurisht jo që nuk do të pendoheni, por një dit do të kuptoni se sa pas ka qenë vlera e natës e kadrit. Po që ndërruarë, më falenderoj që ndatë kohën për të tjenë zbashku me ne dhe shikuesit e televizionit festa, duke lutur Allahun
që t'ju shpërblej për çdo sekond që keni harxhuar duke ardhur deri këtu, po edhe gjithato sekondat të cilat i harxhuam ne gjatë këtij bashkëbisedimi, e duke e lutur Zotin që të ketë pranuar edhe këtë bisedë tonë si ibadet për hir të muajit Ramazanit, për hir të asaj që ai e ka caktuar që kjo periudhë fundit e këtij muaji të jetë i tkundshme në Iran. Faleminderit shumë, ju falenderoj dhe juve për ftesën dhe për emisionet, dhe jurojmë gjithë besimtarëve musliman natën e katërt. Faleminderit, kurse juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilat na ndoqët, duke ju ftuar që edhe në emisionin e fundit në kuadër të ciklit të emisioneve në hijen e Kuranit famullar për hir të muajit Ramazanit, të takohemi javën e ardhshme. Insha Allahu Teala, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.